Për nder të një qëshori ditës së fëmijeve, u promovua katalogu me punimet të nxënësve të shkollave të komunës të Istogut. Ky është botimi I tretë I këtij katalogu, ku çdo vit fëmijët nga shkollat fillore në gjithë komunën e Istogut paraqesin punimet e tyre në fushën e artit. Në këto botime janë përfshirë 168 punime figurative, nga 146 nxënës. E gjithë kjo punë e madhe është bërë në bashkëpunim me mësimdhënësit e kulturës figurative, në mënyrë që të bëhet përmbledhja këtyre punimeve në një katalog ku është përfshirë shkatësia dhe talenti I nxënësve. Ky aktivitet u mbaj ditën e martë në sallën e kuvendit të komunës së Istogut. Aty morën pjesë arsimtar, drejtar dhe nxënës të shkollave fillore të ndryshme të komunës. Fillimisht u mbajt një minutë heshtje për nder të ndarjes nga jeta të Bedri Hajzeraj, I cili për shumë vite I ka shërbyer Drejtoratit për Kulturë, Rini dhe Sport. Gati. Drejtoria për Kulturë, Rini dhe Sport, në krye me qefsere Ibrahimaj, e cila është organizatorja e këtij aktiviteti, dhe ajo e cila u përkujdes që të grumbullon gjitha këto punime dhe të botohen në këtë katalog. Gjatë aktivitetit ajo mori fjallën dhe tha se përfshirja kësaj ekspozite në katalog është mjaft inkurajuese, në një të ardhme të afërm të këtyre krijuesve të rinj. Drejtoria për Kulturën dhe Sport për të tretën herë po e bën promovimin e katalogut të tretë me punime të nxënësve figurative. Në këtë katalog janë përfshirë 146 nxënës. E gjithë kjo punë e madhe po bëhet në bashkëpunim me mësimdhënësit e kulturës figurative në mënyrë që të bëhet përmbledhja e këtyre punimeve në një katalog ku përfshihen shkatësitë dhe talentin nxënësve që përmes kësaj ekspozite I dedikohet portreteve kombëtare, peizazheve, natyrë të qetë, kompozicione, dizajne të ndryshme, emitime të grafikës, ilustrime e reproduksione nga më të ndryshmet. Vlen të përmendin figurat kombëtare si qënë Skënderbeu, Ismail Qemali dhe presidenti historik dr. Ibrahim Rugova, pastaj portreti I këngëtarës me fond botërore Dua Lipa e shumë punime të punuara me mishtritën preh nga të rinj krijues të cilët për çdo vit po dalin emra në krijimtarinë e veprave artistike që edhe përkundër pandemis nuk u ndalën së krijuari. Pa tjetër që duhet të përmendet kryetari komunës, zotëria Kirugova, I cili mbështet projektet nga fusha e kulturës si që është letërsia dhe arti, të cilat zhvillohen në komunën tonë. Përfshirja e kësaj ekspozite në katalog është mjaft inkurajuese në një të ardhme të afërm të këtyre krijuesve të rinj. Katalogu do të shpërndahet të gjithë nxënësve krijues, bibliotekave, në Istogut dhe asaj në Burakot dhe të gjithë atyre që I njohin vlerat e artit famur. Gjithashtu katalogun do t'u adhurojmë nxënësve që dalin më të mirët në garat të ndryshme komunale. Talentet të rinj janë ardhmja e vendit tonë, prandaj nxënës të dashur, punimet e juaja do të gjejnë dritën e botimit në publikimin e ekspozitave për një përmbledhje në katalog. Falënderit të gjithë atyre që punuan në daljen e katalogut të tretë. Falenderojmë Zotrim Fazlis Tullaj për përgatitjen dhe dizajnin. Mësim dhënësit si Shefqet Mavraj, Mirdita Sejdia, I Fatlum Mavraj, Besnik Hasanaj, Selman Halilaj, Adelina Mavraj dhe Arbresha Gashi. Falenderojmë edhe Shqipstronin me Shari dhe pronarin në Zirë Prokshi. E unë ju falenderoj juve të gjithve për pjesëmarrjen. Para të pranishmëve, uftua për një fjallë rasti edhe njërin nga arsimtarët e artit figurativ, Besnik Hasanaj, I cili ka ndihmuar gjatë gjithë kohës nxënësit që mendimin e tij dhe mësimet e dhëna për ta për t'u angjallë dëshirën që në një të ardhme ta bëjnë dëshirën e tyre profesion. Katalogun ta shikoni si një aktivitet ose si një medalje për juve sepse ju jeni ata garus që keni fitu ose keni kalu garën me sukses, jeni përzgjedhësit e vepra të shumëta që në zhjithë pra ndër më të mirët. Ta gëzoni këtë katalog, shpresojmë që prapë të shihemi me punë të reja, të juajat, pra mos ndani me punë,
sepse prap do të shihemi pra në një aktivitet të tillë të artit si që ka ije. Atëherë falënderit të gjithëve, sa gëzoni këtë dialog. E kush më mirë se fëmijët dinë që çdo ngjarje ta bëjnë edhe më të mirë e me më kuptim. Unë quhem Vajt Zadema, jam nxënëse e shkollës së Snizajmi në Vrell, dhe me anë të ngjyrave gjithmonë e dim që krijohet diçka e bukur dhe unë kam paraqitur punimin tim gjithsen, e cila është një stinë që na bjen qetësi, është një stinë ku të gjem inspirim, ndjehem krenore që jam pjesë e këtij katalogu dhe ndjehem krenore për komunën tonë që gjithmonë arrin dalë mirë në këto organizime. Faleminderit. Përshëndetje, për të gjithë ju që jeni prezent, unë jam Viola Dervisha, nxënëse klasës së 8 dhe vijoj mësimin në shkollën Bajan Curri. Arsimtori im i artit, të cilin e besi ka sonaj, të cilin e falenderoj për zemërsisht, për përkrajen, bështjetjen, idejet e ndryshme që ai vazhdimisht më jep, unë si adhuruese e artit figurativ dhe edhe në pas ngjyrave dhe vizatimeve të ndryshme, kam bërë një vizatim i cili gjendet po në këtë katalog, dhe kështu unë jam shumë falenderuese për të gjithë juve dhe veçanërisht për arsimtorin tim, arsimtorin Desnik. Përshëndetje gjithëve, unë jam Vlerata Filaj, vijoj mësimet në shkollën Ndremje dhe në Rakosh, e adhuroj shumë artin, përshëndes të gjithëve, faleminderit më të shumë të i shkojnë asimtarit Selman, faleminderit. Urime një qershori dita fëmijëve. Jeni frymëzimi ynë për të punuar dhe siguruar një të ardhme të sigurt për ju. Ashtu siç dini të dhuroni dashuri pa kushte, urojmë të keni një jetë të tillë, një jetë të mbushur me dashuri, shëndet dhe vetbesim për të përjetësuar çdo ëndër. Qyteti ynë sot ishte më i bukur me të gjithë juve e ngjujton.